Nis trajtimi i qenëve ndacak në Lesh. Qenët ndacak në këtë zonë ishin bërë shqetësimi madh për banorët. Por këti problemi si duket po i vjen fundi, pasi një shoqat zvicërane në bashkëpunim me bashkinë e Lezhës dhe disa vullnetarë kanë nisur punën për kapjen dhe akomodimin e tyre. Njëkohësisht, bashkia ka njoftuar qytetarët që mbajnë qenë të kenë kujdes në lidhje me trajtimin e tyre, në të kundërt, sipas ligjit, do të marrin masa ndëshkimore. Me ndihmën e kësaj shoqate po bëjmë trajtimin e këtyre kafshëve. Qenë sterilizohen, matrikulohen dhe nuk janë më të rrezikshëm në qytet, shprehet Ndualushi, drejtori shërbimeve publike pranë bashkisë Lezhë. Këto qenë sterilizohen, matrikulohen dhe nuk janë të rrezikshëm kur janë në qytet. Me këtë rast u bën thirrje qytetarëve që posedojnë kafshë të tilla, të kenë mjaft kujdes që këto kafshë t'i trajtojnë, t'i vaksinojnë dhe të bëjnë matrikullimin e tyne, pasi me kalimin e kohës bashkia do marrë masa edhe ligjore për personat që këto kafshë i lëshojnë në qytet dhe bëhen rrezik për njerëzit. Ndërsa njëra nga vullnetaret, Arta Auka, u shpreh se qytetarët duhet të sensibilizohen me këtë nismë, pasi një pjesë e mirë e qenëve që qarkullojnë në qytet në fund të ditës kanë një pronar. Problemi normalisht nuk mund të zgjidhet me një vetëm një rast. Në momentin që privatët sensibilizohen, të merren me kafshët e tyre dhe të mos i hedhin në rrugë, të sterilizojnë dhe të vaksinojnë, në atë moment numri reduktohet. Deri tani janë kapur një numër i konsiderueshëm qenësh ndacak, ndërkohë që pas mjekimit, sterilizimit dhe më pas vaksinimit pritet që ata të mos përbëjnë më rrezik për komunitetin.